Jemi në këtë Bardhazi Live, jemi në Akuzë, në një nga rubrikat tona ku akuza është kështu si fshikullimi drejtpërdrejt përpara kamerës dhe është me ne. Është me ne një mik i dashur, Kolindo Vjerdha, ai është pjesë e Qendresës Qytetare, kanë bërë një studim shumë interesant për të cilin ai do na flasi vetë. Cila është akuza juaj dhe kujt i drejtohet ajo? Ajo çka ne në punën e gjithë këtyre viteve shohim dhe monitorojmë është puna e universiteteve, sidomos shpenzimeve të universiteteve. Ajo çka ne sot... Publike? Universiteteve publike, pa dyshim. Po. Ajo çka ne shohim sot është që universitetet publike janë kthyer në vatra tenderimi. Dhe këtë e kemi të parë në çdo vit, pothuajse në 5 vitet e fundit, ku shumica e shpenzimeve shkon përsëri për investime, për llaqe tulla, nëse ne e themi më shkoqur. Si i bën vetë këto investime? Janë tenderat të cilat shkojnë për palë të treta, pa dyshim, të cilat kontraktohen nga universitetet. Me fondet e shtetit. Me fondet të cilat vinë nga buxheti i shtetit, po vinë edhe nga para drejtpërdrejta nga studentët, nga ato Dhe kush e bën përzgjedhjen e tyre, si ka rezultuar? Nga bordet e administrimit, nga ato të cilat sot drejtojnë, sidomos administratori, sepse është ndarë, është ndarë në këto, mund të themi, në mënyrën e administrimit të universitetit. Kjo statistikë, si u ka rezultuar? Abuzuese? Ajo çka ne shohim është nëse ne marrim universitetin si një vatër e cila duhet prodhojë kërkim shkencor dhe kjo është ajo të cilën ne e shohim të paktën në universitetin si duhet të jetë dhe jo si dhe kur shohim të dhënat dhe shifrat. Një sekondë, ato lekë i merr nga buxheti i shtetit për kërkim shkencor dhe i bën llaqe tulla po thua? Jo, nuk po them këtë. Ne po them në buxhetin total të universiteteve. Ku shkon ky buxhet total? Pra, ku shkon pra? Qëllimi jonë është ku shkon. Dhe siç e thashë, shkon për siguri godinash, dhe po ta shohim në 8 universitete monitoruara, siguria e godinave është 3.2 milion euro. Keli, regjia të lutem, rri pak e tabela parë, po. Siguri e godinave, po. Po të shohim dhe ta krahasojmë. 3 milion euro. 3 milion euro në 8 universitete. Telefon, internet, stafi, studime, kërkime. Shpenzimet e personelit. 66 milion euro. Po ta kalojmë në përqindje, këtë 66 është thuajse 64% mesatarja, në 8 universitete. Kjo varion, për shembull, Universiteti i Shkodrës dhe i Korçës. Libra dhe publikime, po. 76%. Dhe çfarë do mbetet pastaj? Po studimet, sa janë? Dhe shikoj, studime kërkime, shikoj. 66.000 euro? Nëse ne e marrim në nëse ne e marrim në total. Harxhon 60 milion euro. S'qenka keq dhe me udhëtime, dieta dhe udhëtime. S'qenka keq fare. Po, ato janë zërat të cilët përfshihen në Ngrohje dhe pastrim po hiç fare. Për shembull, shikoni për shembull po edhe shpenzime, ua shpenzime personeli. 66 milion. Wow! 64% shkojnë për shpenzime personeli. Tani, ajo që mbetet, pra, ajo pjesa mbetur duhet investohet, duhet shkoj për kërkim, duhet shkoj për libra, duhet... Dhe sa mbetet? Po, shifra që është afro 30% mund të themi, që duhet ndahet në gjitha këto zërat e tjerë. 300.000 euro gjithsej. Domethënë, nëse të kishim një tortë dhe do ta ndanim, sa të tretën e zënë këto shpenzimet për kërkim shkencor? Ajo çka ne kemi perceptuar në gjithë këto shpenzime, duke u nisur që të shpenzimet e personelit, që janë administratë, pedagog, por edhe investimet. Për shembull, blen pajisje. Pajisje të cilat mund të jenë orendi zyrash. Orenditë e zyrave janë për administratën, nuk besoj se janë për studentët. Nëse ne e marrim tek aspektet e tjera, kompjuterat të cilat investohen çdo vit, dhe nëse ne shohim çdo vit kaq shumë nevojë paska universitetet që çdo vit të njëjtat universitete po përsërit të njëjtat zëra rialokojnë të mënyrës së shpenzimeve që kryejnë. Po ku i çon kompjuterat e vjetër? Po, i nxjerrin jashtë, i nxjerrin jashtë funksioni. Shiko, universitetet duhet ta them, prishet kompjuteri për një vit, prishet. Duhet ta themi këtë. Duhet ta themi. Universitetet janë të mbyllura sot kur vjen puna tek informacioni që ne i kërkojmë. Shpesh prej këtyre shifrave që ju mund të shihni, shumica, një pjesë e mirë universiteteve, sidomos Universiteti i Tiranës, e sivjet edhe Universiteti i Mjekësisë, i quan nëse ne kërkojmë për shembull anekset e kontratave ose kontratat, për shembull atë që nënshkruan universiteti me një palë të tretë, na quan sekret tregtar. Dhe ne nuk kemi si dim sot për shembull, Universitetit Mjekësisë i kemi kërkuar për festën të cilën ato kanë bërë për shpërndarjen e diplomave, për shembull, festën e diplomimit. Dhe i kemi kërkuar thjesht kontratën mes universitetit dhe palës së tretë dhe na ka thënë që kjo kontratë, elementet e saj janë sekret tregtar. Pra sekret tregtar është uniforma e një studenti, sekret tregtar, sekret tregtar ne e dimë që është formula e Vetëm Universiteti i Mjekësisë ja u ka thënë këtë gjë apo të gjithë universitetet? Universiteti i Tiranës i pari sivjet i është bashkuar edhe Universiteti i Mjekësisë. Po nga ana tjetër kemi edhe universitete. Po sa mirë janë bërë bashkë? Si, po, ajo çka ne shohim është që tendenca për të qenë të mbyllur ndaj transparencës, dhe kjo është hija e parë e dyshimit, të cilën ti hedh se ku shkojnë këto fonde. Dhe pastaj nga ana tjetër, kur e përball këtë për shembull me shifrat e që vijnë nga prokuroria dhe SPAK-u për shembull, në 4 vitet e fundit, 50 pedagogë dhe administratë universitetesh janë pjesë e hetimit për korrupsion brenda brenda këtyre universiteteve. Kemi 35 masa të marra vetëm në vitin e fundit nga APP-ja dhe KLSH-ja, pra Autoriteti i Prokurimeve Publike, pikërisht për problematika që ato kanë patur, kanë parë apo kanë gjetur në procedurat e prokurimeve publike, specifikisht në Akademinë e Shkencave, në Universitetin e Shkodrës dhe Universitetin e Elbasanit. Pra janë masa të marra ndaj individëve të cilët punojnë në këto universitete pikërisht për shkak të problematikave që janë parë në procedurat e këtyre prokurimeve publike. Pra, kur i ballafaqojmë shifrat, mbylljen e këtyre institucioneve ndaj transparencës dhe shohim nga ana tjetër institucionet e drejtësisë të cilat kanë bërë një farë tentative, të paktën në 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 hetimet e rasteve të këtyre, sidomos të sa i takon procedurat e prokurimit publik, themi se kemi të bëjmë me problematika sa vjen sa kur vjen puna të diskutojmë tek shpenzimet e universiteteve. Ajo çka ne perceptojmë në shifra që ne mund të arrijmë të monitorojmë, që jemi një palë e tretë, një sy i jashtëm, është ideja që ne të ofrojmë transparencë. Në këtë rrethin e kuq, përse ke futur këto universitete? Këto janë universitetet që kanë abuzuar më shumë? Jo, janë universitetet që shumica e shpenzimeve shkojnë për personelin, pra kalojnë shifrën e 60%. Pra, universiteti Luigj Gurakuqi Shkodër... Tani sipas mendimit tuaj, nuk duhet të paguhen pedagogët? Pa dyshim, pa dyshim. Pra nuk është ndonjë krim kjo, kjo është tamam. Shiko. Pra ju, ju ku e bazoni mbi perceptime apo mbi kontrolle konkrete? Pra ku bazohet ky studim? Po. Studimi sa i takon shifrave. Ne kemi bërë dy, kemi nxjerrë dy raporte paralele. Kemi matur korrup, kemi matur perceptimin e studentëve mbi korrupsionin. Këto i keni çuar në SPAK, i keni çuar në ndonjë Këto janë, këto janë, këto janë publike tashmë, ne ja kemi, ne ja referojmë autori, ne ja referojmë autoriteteve. Po. Këto janë shifra në fakt që ne mundohemi të japim transparencë, atë që atë që nuk e bën vetë universiteti. Për hir të ndonjë gjëje apo thjesht E keni dhe ju pjesë të ndonjë programi këtë gjë? Ky është detyrim që duhet ta kenë vetë universitetet. Kemi sot një program online i cili është U-Transparenca. Universitetet vetë duhet ta bëjnë pikërisht këtë gjë. Dhe në mungesë të kësaj, ne pa dyshim për t'i ardhur pikërisht studentëve dhe pedagogëve që janë brenda, për të kuptuar edhe ato, se unë jam i bindur që shumica e pedagogëve edhe studentëve brenda nuk e dinë se ku shkojnë realisht fondet e universitetit, se siç e thashë, është e ndarë mes administrimit dhe drejtimit akademik universiteti. Dhe kjo është qëllimi jonë, që ne t'i tregojmë si qytetarëve që nëpërmjet buxhetit financojnë universitetet, si studentit dhe familjeve shqiptare që paguajnë tarifa çdo vit, edhe ku shkojnë tarifat e tyre, kur nuk i kthehen në shërbime. Për shembull, Universiteti i Tiranës, po marr disa shifra të cilat janë Këto shifra tjetër, ku i keni, ku i keni dërguar? Veç se i keni bërë publike. Shiko, hapi i parë është i përvitshëm, është që ne i bëjmë publike. Pastaj, ne ja referojmë, të thashë, institucioneve dhe pa dyshim ne këto... Kujt institucione? Ministria e Arsimit i ka këto shifra për shembull? Po, Ministria e Arsimit dhe të gjitha... Kryeministria? Shiko, ne nuk kemi marrë, ne nuk kemi shifra të cilat ata nuk i dinë. Këto shifra janë të nxjerra nëpërmjet procedurave të prokurimeve publike. Tani, e ka fajin ta që nuk e konsiderojnë shkelje, apo, domethënë, ça mungon në këtë mes tani? Se, okej, ju e keni kapur, dhe thoni pse nuk shkojnë për kërkim shkencor, po shkojnë për personelin. Kjo është në natyrën... Mbase qeverisë i duket normale që të shkojnë për personelin. Po, atëherë, këtu na lind e drejta që secilit nga ne të arsyetojë nëse kjo është diçka e drejtë dhe se ku po shkon sot arsimi i lartë në vend, sepse ne në fund, kur diskutojmë për cilësinë, edhe kur flasim për cilësinë, shpesh themi nga nis kjo. Dhe kur të mungon infrastruktura e brendshme, sepse këto të gjitha këto nuk përkthehen realisht. Për shembull, studentët sot vrapojnë gjejnë një sallë leksioni e cila ka internet nëpër universitetet Flas edhe në Tiranë, pa shkuar në qytete të tjera, sepse një sallë ka internet, një sallë tjetër nuk ka nuk ka internet. Atëherë, kur ne kemi të bëjmë me kaq shumë shpenzime, të cilat kanalizohen në mënyrë të ndryshme apo në disa në disa sfera, ajo që ne themi është, a duhet të jemi universitetet të jenë racionale Po për sigurinë e godinave, pse harxhohet kaq shumë? Këtë duhet na përgjigjen universitetet, e? Ne, atë, Me ça ka aty, ka uranium? Po të njëjtën ja, Jam kurioz, ça ka, ça ka, ka, ka armë bërthamore që harxhohet kaq shumë para? Po as po kërkohet që të themi ne që ka ndonjë sekret. Gjykatat, gjykatat nuk mbroheshin, si po. me me sa kuptuam. Kurse universitetet janë universitetet mirë bëjnë që mbrohen se aty ka fëmijë, aty ka po. Publike, po. këtë shërbim ja ofrojnë një një kontraktori dhe kjo është e vendosur edhe po. edhe e sanksionuar që institucionet po. publike kanë të njëjtin kontraktor. Do ta përsërisësh edhe një herë akuzën dhe kujt i drejtohet ajo akuzë te kamera aty përballë. Ajo çka ne vazhdojmë ta ngrejmë si shqetësim lidhet që universitetet tona nuk janë sot në rrugën e drejtë të përçimit të dijes, kërkimit shkencor mbi të gjitha dhe ofrimit të shërbimeve konkrete për studentët, por të gjitha këtë harkun e madh të këtyre shpenzimeve të cilat ne i shohim çdo vit, po shkojnë dhe vazhdojnë të shkojnë për orendi, për pajisje, për pajisje të zyrave të administratës, për llaç e tulla, për siguri godinash dhe jo për kërkimin shkencor që duhet ishte për studentë dhe pedagogë, e aq më tepër pastaj për të rritur cilësinë, për të blerë ato programet antiplagjiaturë që na mungojnë sot në universitete dhe të gjitha këto do rrisin sado pak zhvillimin akademik të vendit tonë. Okej, unë të falenderoj shumë për këtë akuzë, vërtet ishte mjaft interesante, unë nuk e dija, por shpresoj që edhe ata që po na ndjekin në këtë transmetim live, të kuptojnë që studentët, fëmijët tuaj dhe kushdo që është pjesë e stafeve, t'i vëjë pak gishtin kokës se është më i rëndësishme kërkimi shkencor ndonjëherë për të punuar me dijen, se sa për të paguar ato dietat e... Edhe vendi jonë ka... Unë të ftoj që të ndjekim pak kumtin e Erion Kristos në një monolog atje matanë kamerave dhe për të bërë mbylljen ashtu siç të ka ty hije.